A me ndonë se demonstratat e vitit 1968 e një farëforme i kanë ndihmu proceset të madhonshme të, të kombit shqiptar në njështë Jugoslavi? Kanë qenë për ty pozitive apo negative? Por në Kosovë kanë qenë do kërkesa, jo për bashkimi komptar në atë kohë, por për avansimin e Kosovës, dhe mendoj se e, të mësotët të gjazhët e tete s'ka diku që Kosova të avansohet si një element konstitutiv të federatës që li ka ndullë masandej. Po në të kohë, lideri, tashti dhëm lider po atere autoritet një gosavidijet që ka qenë tito, edhe aj ka qenë një vizionar që li ka mujt me, me stabilizu vendin se ka reagu në Serbië daj ullhjecis sërbis, Nikezicit, kezi që të latinka... ka qenë be gjashtë gjashën, dhe ajo ka ndiku të tendjenja komptare të shqiptar, shqiptar përshka veprimit e, ve e ti me arme dhe e, ato represionet, unë mendoj se procesi ka qenë pozitiv.